O ndëruar vëllah, nuk ka jeta ti që është marrmenja. Ti nuk mundesh me jetu në këtë tokë ti që është kujtohet. Se këtë tokë asë e jetë, asë e eme nuk ka. O drejtohesh i çdo zoti, ose kimi e po pasoja. Mos u ban asë me një vesh, e asë mos u ban kështë sponin. Kime ndru jetë, kuptoje shtinën mene, shtinën zemër. Mos u jep pas dunjoje, sigur kimi jetu 300 jetë. Andaj, letim ledhim mend. Sepse gjuna i ka pasoja, Allah i ka pasoja. Për nga meri jonë, sallallahu aleyhi ve sellem, ka arë për mjë ka dhu njërë dhe se mi ba gjuna Allah i në toka shumë e madhe. Shumë e madhe me i dhu Allah unë gjilluala. Ka mundësit i sot këtë muhabet e merë hajgare, pendimin e merë hajgare, ti prapi shkon me tanën, ama ashtë një senë rëzikshme. Mërët me të avullosë Allah i zemrën, kur mos unë kthejsh? Të malkon Allah i, kur mos unë kthejsh? Të malkon Allah u gjilluala dhe e shë vetën gjenem, dhe kur mos unë e shë ditën me si?